Fare ironi. Se vjen ditë e gjatë. Ai ishte vetë, ai ishte me dhe me ka ishte me Elisën apo vetë me që ka argumentova. Nuk se di, që u shabë gjatë. Se ka shumë fare, që u shabë bëllat, që se dojen njëra të kështë. Po ne jemi tu dhe po ndryshojmë dome, jo me ata jashtë. Po përse se kapi, më më përse mirë, na se kam shoka. Të njëjtë në gjërë, dhe tani dunë me kryu se s'bën, nuk kryu zonë. Polet pa kryu i erë grupet e veta. Ata asë s'ka grup. Ku s'kan grup, s'ke si kryon poli, se ja ku jemi i gjim gjithë, pa të a di pse s'ka grupe, se po fida e shumë për grupe, sa të gjithë janë këshu vigilet. Jo, jo, se s'kështu. Ku jam unë, pse unë tri me këta? Nuk janë bërë grupet, sepse shumë mica, edhe ata që ishin fanë sa sot, prapë pretendojnë të fitojnë... Po kanë t'i pare lideri, shumë mica. Dhe pretendu të fitojnë bigun, nëse do rije me do një mashku, të duesh patron. Mos e komentoa negativisti, unë bërë konstatim. Jo, ka s'kan karakteristika lideri, sepse ti se e direk mas me e shumë mirë bërë. Shumë mirë, shumë mirë. Jo, jo. Fish kam tonë. Haje me dukën time, kuqë. Se tha se me keq kuptove, se unë thjesht po konstatoj, nuk po sugjeroj. A je dakord me mua? Mirë kuptoj. A je dakord me mua që shumë 99%, ndoshta 2-1-2 persona që mund kena realisht për qef. Kërësë të bëhën të rëfimit. Kanë të gjithë t'i pare liderin në vetë vetë. Dhe po t'i shofë është janë rebel, janë vrik, agresiv. Nuk s'kendo një që shumë. Nuk liderin, po dojnë fansa. Sa ja thash. Pa tjetër, po se cili ka anë negative. Në qërësi, këta, subi tyre të regon që ata janë të gjithë me simptomën e para yjes. Këtë poflisja me Albin. Ne po flisja me Albin. Pse kujton se kotun të kam? Këtë poflisja me Albin dhe po i thoja është sikur janë tre Big Brothera brenda një kasti. Se janë tre. Dëgjoj, unë ja thash në sy të dyve. Ajo është një gjë. Kur ka dalë ajo letra me listën, t'ju a kujtoj unë ju, kanë qenë komentet. Dhe unë i kam lexuar që kam lexuar komentet e bardhë ndërmjet gjithëve. Dhe sot kam parë pyetjet e atyre komenteve. Do më thënë, tu ka shumë njerës janë akoma me simptomat e parahyrjes. Akoma nuk e din që këtu kanë ndryu lojrat, kanë ndryu ujrat, kanë ndryu gjërat. Se po ti marrën tek e tek, edhe Romeo në fillim u duk që të thojë ti ky i kapit gjithë, dhe pastaj ngjeli 3 javë, 4 javë që e kishte në pasivitet. Pasivitet total. Dhe për çfarë je ti lider ku ti je pasiv total? Se s'po e kuptoj që këta i thon lider nga brenda, kur ti s'ke dhën asnjë gjë, rrije vetëm me Lisin, rrije vetëm me atë tjetër dhe s'ke dhën asgjë. Kjo ka dhën sa dush, ai ka dhën sa dush, unë i di gjithë kush ka lëvizur. Juli ka dhën sa dush, tjetë për Julin. Tani momenti i Julit për mua nuk është fare i përqyshëm. Sepse dëgjoj komentet dhe do tani të ketë polin e ti atë. Kjo është, do të bëti pomun... Të mërzit të këtë fakt. Nuk të pëlqen të jo, këtë? Jo, mua së pëlqen asnjëherë gjë falco dhe pa mendim të zgjuar. Të duket falco? Po tjetër që është falco, dëgjove dhe falco dhe ti për herë fillove linjën. Pa. Si, e ka shtator që përësit për të mishirë për një dhe po sepse, më faqë që të ndërhy, sepse ai djali atje, atë kaset ka. Jo, jo, kaset, po, po, tani i fundë të dytë djetë kaset. Po, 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 ti kthesh përgjigje për një ndonjë gjë, për një ndonjë gjë me të mirë on bash. Po, po, të dy bash, ti e bën kaset. Nuk nuk e eviton dot. Sa i bëf një ndonjë gjë, do të thotë. Sa kanë ta flasin. Nëse fillojmë debat pa lidhje bash. Ç'ka çfarë bën? Normalisht që do bëhemi. Po, po, po. Do bëhemi kështu. Dhe vazhdojmë të njëjtën gjë prapë andaj i kanë. Prapë aty mbetën. Po, po, krijon polet, letrin të dy vetëm pol. Çao, merrna prapë. Thank you.